Emocionet nuk mund të fshihen kur kujtohen të rënët e luftës. Ato ishin të forta edhe të dielën kur u bën homazhe në 24 vjetorin e rënjes së heroit të kombit Ilaz Kodra, 42 dëshmorve dhe mbi 280 martirëve. Kjo ditë mlodhi familjare politikan në Gllobar të Drenasit, ku zbulua pllaka përkujtimore. Osmia se po vendosin të shajë, dhe pse në vënesë, edhe pse simbolike, po të paktën ta kujtojnë luftën dhe të thonë se të ka qenë një luftë drejtë të Prishtinë të Kosovës, dhe është bërë një gjelësit dhe një masakrë dhe i këtë popër papajshë. Të rënve të 30 prillit 1999, ju shpreh falënderimi më i lartë. Plasin emrat e rrugëve, plasin emrat e shkollave, plasin emrat e sheshëve. Globarit ju përmendën edhe kontributet tjera në luftë. Këtë fshatë u bëstëri për qindrat të ikur nga fshatrat të rreth, edhe pse duke qenë nga përsi të Drenasit, rreziku kështë i përheshëm. Ilaz Kodra me 42 dëshmorë tjerë ra heroikisht pas betejës me ushtrinë serbe, e cila më pas vrau edhe 280 civil të fshatrave Vrboc, Shtutic, Trstenik, Dashec, Baks, Gllobar dhe përrëth tyre. Në 24 vjetor